Pamjet që po shfaqen në ekran janë marrë të shtunën e kaluar në sheshin Monk në Montreal. Disa qindra bashkëdhetar u mblodhën në ceremoninë përuruese të vendosjes së shtatores së Nën Terezës në atë shesh. Vepra ishte një punim i skulptorit shqiptar Benard Legegaj dhe ju bë dhuratë Bashkisë së Jugperëndimit të qytetit të Montrealit nga autori si dhe nga Bashkësia Shqiptaro-Kanadeze e Quebecut, e cila përballoi nga ana vet të gjitha shpenzimet e derdhjes në bronz, transportit, vendosjes në shesh, si dhe shpenzimet të tjera të lidhura me këtë projekt të ndërlikuar. Në vazhdim do të ndikni pjesë nga fjalimet gjatë ceremonisë ku morën pjesë autoritete lokale kanadeze, si dhe ambasadorja e Shqipërisë në Kanada, zonja Lida Petoshati. Në fund, përshëndetjet e disa prej njerëzve që ndihmuan në mënyrë të veçantë në realizimin e këtij projekti. Alors, lorsque le président de la communauté albanaise du Québec à Montréal, M. Ismaili, a approché la conseillère d'arrondissement Huguet III dans le district ici de la Salle-et-Marne pour lui signifier que sa communauté voulait faire un don à l'arrondissement du Sud-Ouest, à la ville de Montréal, pour souligner cet événement important, nous n'avons pas hésité longtemps et nous avons surtout été grandement touchés. Il y a 100 ans que le sage Ismail Kemali et ses compatriotes venant de toute la région d'Albanie ont annoncé l'indépendance de notre pays, l'Albanie, ce qui a permis d'éviter la séparation de notre terre par les autres pays. Nous, les Albanais, serons toujours reconnaissants de ce geste grandiose parce que c'était bien la première fois après 500 ans de domination ottomane que l'Albanie était enfin libérée. Le drapeau a pu enfin être libre. Je suis honorée de participer au dévoilement de la statue de Mère Teresa ici même. Je suis fière de représenter la communauté de la Salle-et-Marne, une communauté diversifiée, riche en tradition et en culture, dont fait partie bon nombre d'Albanais. Je tiens à souligner le centenaire de l'indépendance de l'Albanie et la contribution des Albanais à la communauté canadienne et dans le monde. Përmes 100 vjetorit pavarësisë ne kujtojmë figurat më të shquara të kombit shqiptar dhe figura e Nën Terezës është një figurë që na bashkon të gjithëve sepse simboli i saj është simbol i dimensionit njerëzor, i dinjitetit njerëzor. Simboli i saj na shërben për t'i treguar botës se Shqipëria është vendi i larmisë kulturore, është vendi i bashkëjetesës ndërkonfesionale. Dhe mbi të gjitha simboli Nën Terezës është një simbol që duke qenë edhe simbol universal ngre urat më të forta të miqësisë midis Kanadasë dhe Shqipërisë dhe në këtë rast i bën nder komunitetit shqiptar të Montrealit dhe të Quebecut. Sot vërtet një ditë mjaft e bukur për komunitetin shqiptar të Montrealit, Quebecut, por natyrisht për gjithë shqiptarët që janë në Kanada, sepse nderojnë vetveten duke nderuar Nën Terezën. Edhe në njëjtën kohë e nderojnë vetveten sepse kjo figurë, Nën Tereza, tregon se si shqiptarët me gjithë vështirësitë, me gjithë mundimet e lodhjet e streset e viteve të shekujve, prapë se prapë kanë ditur t'i japin botës dashuri. Nëpërmjet Nën Terezës i kanë dhënë botës dashuri. E vërtet, ne Torontos urojmë e shpresojmë që kjo nxitje e komunitetit të Quebecut t'jetë për ne një shtytje për të bërë edhe ne, sikurse ata, më shumë, në mënyrë që tregojmë edhe kanadezëve vlerat e shqiptarëve, traditat e shqiptarëve, traditat, bukurinë e qenit shqiptar. Alors, dans le Sud-Ouest, c'est une communauté fière, une communauté qui a sa grande place à Montréal et au Québec. Alors, on est très, très honoré de recevoir cette précieuse statue et l'ensemble des citoyens du Sud-Ouest vous remercie votre communauté. It was quite worth the trip. We had a great time. We got to meet some friends here in Montreal, and the celebration of the unveiling of Mother Teresa's statue was a special day for us Catholics and for all Albanians. Si ju duk kjo ceremonia sot? E pa më fare, kam 6 vjet pas shku në Shqipëri, edhe jam shumë emocionuar. Ishte kënaqësia ime e madhe të merr pjesë në realizimin e këtij projekti të madh, të drejtuar nga Zoti Kujtimi Ismaili. Do ishte një gjë shumë e madhe për komunitetin shqiptarëve këtu që do mbetet në shekuj.
Jam me të vërtetë i kënaqur që ne shqiptarët këtu në Montreal kemi Nën Terezën këtu, kemi një shesh që na përfaqëson dhe me krenari do të themi do shkojmë tek sheshi ku është Nën Tereza për të takuar e tjera. Të gjithë komunitetet e tjera kishin një shesh tyren, kishin një plak, një rrugë. Ne sot kemi këtu monumentin e Nën Terezës dhe për këtë jemi krenar. Jemi krenar gjithashtu që për këtë kanë ndihmuar edhe shqiptar, jo vetëm nga Montreali, jo vetëm biznesmen nga Montreali, por edhe nga qytetet tjera siç janë nga Toronto e tjera. Kjo është mesazhi që ne dorim t'i transmetonim edhe të tjerët, mesazhi i paqes dhe i dashurisë mes ne shqiptarëve radh parë dhe mes shqiptarëve dhe të tjerëve pas kësaj. Është punë e komunitetit shqiptar të Quebecut Montreal, patëm një ndihmë shumë domethënëse edhe nga misioni e lumja Nën Tereza në Toronto, cilët i falenderoj Don Giovannin dhe zotin Gjergj Nikolla. Jam shumë i lumtur sot dhe shumë i qetë që ceremonia mbaroj me sukses. Atëherë ju faleminderit gjithëve që erdhën në ceremoni.